Këta janë familjarët e Alketa Gjokës, 40 vjeçares, e cila së bashku me tre fëmijët pësuan ndjegje të shumta nga shpërtimi i bombulës brenda hotelit të tyre në Velipoj. Qëndrojnë tek shkallët e spitalit të djegje plastikës në QSOT prej 24 orësh. Me ankth, presin një lajm të mirë nga mjeku i cili po i trajton në reanimacion. E vetmja që i ka parë pas ngjarjes është nëna e Alketës. Ajo tregon se vajza ishte duke bërë kafen dhe në momentin kur ka ndezur shkrepsen, ka shpërthyer bombula, flakët e së cilës kanë shkuar deri në shtratin e fëmijëve. Na falë, thonë që kemë dhe i një trupit, ishtë të. Po, si ndodhi ngjarja, e dini? Ngjarja u ka ndodhë se janë kanë fjetën fëmija, vajza kanë të vlo kapën, sa ka marë mëndezë shkrepsen, ka marë flakët e, fëmija kanë në gjongë, kur ka shku flakët e shtratë, janë që e shtu. Alketa Gjoka dhe fëmijët e saj, Larisa 15 vjeç, Daniela 19 vjeç dhe Enriku 12 vjeç, ndodhin në gjendje shumë të rëndë shëndetësore. Bashkëshorti 40 vjeçares, i cili jeton në Itali, kërkon që ata të transferohen atje për një shërbim të specializuar. Mjekët thonë se kjo nuk është e mundur për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. Se ngjit me spitalin amerikan ke